Miqtë Reze Dielli, ja ku jemi sërish bashkë në një tjetër hapsirë tonën, siç është ajo e mjekësisë. Ne çdo ditë ju jemi mësuar që jemi bashkë me specialistë ndryshëm për t'ju ardhur në ndihmë për të mirë të shëndetit tuaj. Sot kemi të ftuar nga Spitali Europian, një spital me cilin e kemi shpesh marrëdhënie me specialistë vërtet të shumë cilësor, për të folur për specialitetet që trajtohen pranë në këtë spital. Sot do të futemi në botën e obstetrikë ginekologjisë dhe pranë meje qëndron në mjeku obstetër Dritan Subashi. Përshëndetje. Përshëndetje. Është kënaqësi që të jemi bashkë për të prekur një specialitet shumë delikat, i cili duket në pamje të parë sikur prek jetën e femrës, por ne e dimë që nuk është vetëm kështu apo jo, pasi gruaja femra është pjesë e shoqërisë, e familjes, kështu që të gjithë preken. Çfarë do trajtojmë sot së bashku? Ne sot do trajtojmë displazitë e qafës mitrës dhe metodat kirurgjikale të riparimit apo të kurimit të saj. Ta themi pak më thjesht për ta bërë më të kuptueshme për shikuesit, çfarë është në vetvete kjo patologji? Kjo patologji në vetvete është ndryshimet morfologjike që ndodhin brenda në qelizën e në qelizat që popullojnë qafën e mitrës. Këto ndryshime morfologjike ndodhin nga popullimi ose infektimi i kësaj qelize nga virusi tashmë i njohur që shkakton kancerin e qafës mitrës, që është human papillomavirus ose shkurt HPV. Sot kjo si temë trajtohet shumë, bëhen shumë seminare për të shkaktuar sensibilizimin e organeve përkatëse ndaj popullsisë. Ky sensibilizim në fakt amplifikohet shumë nga reklama, politika që nxjerrin ministritë përkatëse dhe është një temë ndjeshme që besoj duhet ta prek edhe teleshikuesin shqiptar. Në fakt dhe ne pikërisht për të ngjallur një interes më të madh dhe që të shtojmë kujdese shëndetësor të pacientëve në veten e tyre, mundohemi që përmjet këtyre hapësirave të jemi pjesë e kësaj ndihme publike. Mund t'i paraprihet kësaj patologjie? Mund t'i paraprihet dhe është shumë e kollajshme. Ekzistojnë metoda ekzaminuese të cilat tregojnë shkakun e infeksionit në disa nivele. E mira e kësaj është se mund të paraprihen dhe mund të kapen në fazat e përfillestare dhe ajo mund të korrohet dhe të eliminohet totalisht nga organizmi i femrës që është në të rast e mbartë, është infektuar. Disa pyetje që teleshikuesat tona duan të bëjnë vetes është a jam unë e infektuar? Duke gjuar nga etiologjia dhe e shkaktarit dhe infeksionit, sepse në fazat e para, ai tashmë trajtohet si infekcion. Është një infekcion nga që shkaktohet një virus. Mirë po, i pakuruar, i patrajtuar, në fazat më vonshme, avancon, ai interpretohet dhe shndrohet në një kancer të mirëfillt të qafës mitrës, duke marrë komplet qafën e mitrës, trupin e udhërusit dhe më vonë tutje duke më shpërndarë në, domethënë ka atë patternin, modelin komplet të kancerit të mirëfillt. Po, një sukses në smundje tumorale po. Kthehen një smundje, domethënë edhe me rrezik për jetën. Shumë gra mund ta identifikojnë këtë. Në fillim fare fillon me një metodë të cilën ne kemi përmendur më parë, quhetur testi Papa Nikolaut ose pap testit. Shumë e thjeshtë në të thonë edhe është shumë e thjeshtë, me një kosto minimale, mirë po informacioni që i transmeton pacientës është tepër i vyer dhe shpëton jetë. Shpëton jetë dhe i tepër i çmueshëm. Si kryhet ky test dhe në çfarë periudhë kohore duhet bërë? Në ky test kryhet normalisht në ambiente spitalore ose në ambiente ambulatore, sot ka edhe klinika private që ofrojnë si shërbim aplikimin e pap testit. Merret një lëndë me qeliza nga qafa e mitrës, transmetohet lëndë dhe mjeku histopatolog bën leximin e pap testit. Mirë po, gjithçka fillon, indikacioni kryesor dhe primar është pap testi. Në këtë stad dhe informacioni fillestar që i jep mjekut, gjithmonë fillon me këtë. Më pas ajo ndiqet edhe nga hapat e tjerë. Seanca kolposkopike, nëse këto të dyja të dalin të kompromentuara, ndiqet. Është dyshim të rezultati, le të themi. Dyshim rezultati ndiqet nga marrja e biopsie të qafës mitrës. Ne në spitalin sot trajtojmë Spitalin Europian, po. Trajtojmë goxha pacientë, domethënë me këtë lloj patologjie. Duhet bërë ditur për teleshikuesin që është një patologji që nuk kupton ose ndodh brenda një harku kohore relativisht të madh. Prandaj dhe trajtimi, domethënë ka nënkupton kohë. Ka kohë zgjatjen e vet, pra letë. Ka kohë zgjatjen e vet. Njërë në sa kohë bëhet pap testi? Pap testi rekomandohet të bëhet një herë në vit. Brenda ciklit
brenda ciklit fiziologjik të gruas, domethënë. Ai kryhet ndërkohë kur gruaja nuk është me hemoragji. Domethënë nuk ka menstruacione. Në ditët që ajo nuk ka menstruacione, mund ta kryej në çfarëdo lloj dite, në çfarëdo lloj ore pa testin. Ashtu siç e tham fillim, domethënë pyetja kryesore që pacientët duhet i bëjnë vetes është a jam unë infektuar dhe kur do ta bëj unë pa testin e parë. Ka pasur shumë debate, sot është arritur në një marrëveshje midis qarqeve mjekësore në mbar botën, domethënë që dhe mosha e paptesit parë është ulur relativisht shumë. Për shembull, le të marrim një meqë kam qenë vetë në 2007 po, në 2007 në Itali kur u ndërmor një në marje tepër e madhe shtetërore, ishte një projekt i cili italianët me krenari e thanë që ishin shteti i parë në Europë që ndërmorën këtë, rreth 90 milionë euro. U bë komplet aplikimi i vaksinës kundra HPV-s në shkallë mbarkombëtare në Itali atëherë. Dhe mosha në cilën këto metoda u aplikuan ishte 13 vjeç. Shumë herët, nga që gjykohej nga të dhëna statistikore lidhur me institucione të tjera, gjykohej mosha e kontaktit të parë seksual. Po. Duke qenë se është ulur dhe mosha e kontaktit seksual është parë logjikshme që të bëhet herët dhe kjo vaksinë. Një informacion i vyer për të leshkuesin ton, pse mosha e kontaktit seksual? Sepse duke gjykuar nga etiologjia e shkaktarit ose e patogjenit që shkakton këtë virus, patologjie, ajo është seksualisht e transmetueshme. Hyn ke viruset seksualisht e transmetueshëm. Një informacion që të leshikusi jon duhet ta kuptoj. Gjykuar nga kjo, atëherë edhe të leshikusi bëhet më i ndërgjegjshëm për etapat, hapat që do ndjeki, po edhe mjeku ka më të kollajshme të transmetojë informacionin. Çdo person ose çdo grup mosh që kryen një jetë seksualisht aktive, brenda një lidhje ose brenda disa raporteve, mirë është që ta kryet paktën një herë pa test. Po, sepse rreziku ekziston. Si rezultoi ky vaksinim dhe ka filluar të aplikohet edhe tek neve? Tek ne, me sa di unë, domethënë, subvencionuar nga shteti, akoma jo. Po, ende në kushte private, le të themi. Akoma jo. Mirë, po ashtu si para pak kohësh, ti e mban mend, domethënë, që shteti, domethënë, që ministria e shëndetësisë në këtë rast promovoi goxha një lëvizje për mamografinë dhe kundër kancerit të gjoksit. Janë disa elementë që lidhen me njëra tjetrën. Ashtu në të ardhmen do ndërmarrin dhe politika të tjera lidhur me infektimin e qavës mitrës nga virusi HPV-s. Sot në mbar botën ofrohen dhe në grup mosha ose themi në grupe sociale ndryshme ofrohen nga institucione shëndetësore pap teste falas. Si rezultoi pas aplikimit në Itali? Filloi mori më shumë masivitet? Pati momente pozitive ky aplikim dhe kjo pati momente shumë pozitive sepse informacioni që i transmeton njerëzve në këtë rast individëve përkatës është tepër i vyer. Tashmë ata e din, kanë informacionin, mënyrën për ta parandaluar ose metodat ekzaminuese për ta identifikuar problemin. Ashtu siç tham, problemi nga shkalla e parë e infeksionit viral deri në gradën e fundit, nën kupton një harë kohore relativisht të madh, që më shkoi edhe 10 vjet. Por në këtë rast, domethënë ky hapësirë kohore i lë vend mjekut për ta trajtuar dhe për ta eliminuar totalisht. Vaksina e parandalon 100% këtë? Vaksina... Sa është suksesi vaksinës? Suksesi vaksinës është relativisht i madh. Nuk mund të them që vaksina e parandaloni 100%, edhe ka ekzistojnë sot dy vaksina, bëhen në tre etapa kohore, një moment zero, mas 2 muajsh dhe mas 8 muajsh. Mirë po, efekti parandalusi vaksinës nuk është 100% sigurt. Kjo, këtë e theksojnë edhe ata që... Pra nuk ka gjë absolute, le të them. Ata që aplikojnë vaksinën, gjithsesi aplikimi i vaksinës rekomandohet jashtë masave. Rekomandohet jashtë masave. Aplikimi i vaksinës dhe aplikimi i raporteve të mbrojtura në një le të themi raport të përkohshëm të çiftit. Ka grupe risku të prekurave? Ka grupe risku të prekurave. Në këtë rast ashtu siç e përmendëm, domethënë, virusi transmetohet seksualisht dhe një
këto grupe risku janë tepër të ekspozuara. I sugjerojmë gjithmonë ne pacientëve tona që në aktivitetin seksual përdorin metoda mbrojtëse, metodat barier, për të eliminuar kontaktin me pacient të infektuar. Ashtu si që ashtu si që një paciente mund të ketë fare informacion në këtë rast. Pse? Sepse dhe vetë patologjia ka një entitet të fshehur. Ajo fillon në mënyrë asimptomatike. Pra nuk ka shenja. Pacienti nuk ka simptoma të mirëfillta, nuk ka ankesa të veçanta për cilat mund të takohet dhe të drejtohet mjekut. Pra nis gjithçka nga marrja e informacionit nga individi në këtë rast, ndërgjegjësimi i tij nëpërmjet politikave që bëhen, reklamave që u bëjnë dhe ndërgjegjësimi për të vajtur në qendrën shëndetësore dhe për të marrë informacionin, për të bërë pap testin dhe për të ditur statusin e gjendjes të asaj që ju intereson. Përveç kontaktit ose le të themi infektimit në rrugë seksuale, ka një bazë ndoshta bazë trashëgimie ose faktorë të tjerë që ndikojnë apo janë ndoshta me përqindje më të ulët? Ajo nuk ka një bazë trashëgimie. Domethënë trashëgimia hereditare në këtë rast nuk ekziston. Nuk ekziston për dispozicion i vetë trupit, domethënë një person mund të smuhet më shpejt apo një person nuk mund të smuhet se ka sistemi imun më të fortë. Të ndryshëm po. Gjykojmë ashtu si thamë nga etiologjia e virusit HPV-s, i cili ndahet në tipe të ndryshme, ekzistojnë rreth 100 tipe. Mirë po, 30 tipe që njohen sot, që janë të rrezikshëm, dhe ndër këto 30 tipe, akumulohen 5-6 tipe që janë akoma më shumë të rrezikshëm, më agresiv, dhe kanë vazhdimësi dhe ecuri më të shpejtë. Cilat janë fazat trajtuese, mënyrat dhe fazat në për të cilat kalon kjo problematik? Fazat e trajtimit, trajtimi është vetëm kirurgjikal. Trajtim terapeutik në këtë rast nuk ekziston. Nëse ajo kapet në stadet para, mund të trajtohet dhe me disa pomada, mirë po ajo që eliminon totalisht atë është trajtimi kirurgjikal. Trajtimi kirurgjikal nën kupton ekziston në dy mënyra, në këtë themi, elektrokirurgjia, që në këtë rast bën eliminimin e shtresës infektuar të qafës mitrës, bëhet në sallë operatore, e drejtuar nga mjeku ginekolog, në pranitë stafit operator, bëhet identifikimi nëpërmjet kolposkopisë zonave të infektuara dhe eliminimi nëpërmjet bisturisë elektrike në të zonës infektuar. Në të njëjtën mënyrë është dhe metoda tjetër, krioterapia, e cila bëhet me ngrirje të zonës dhe po ashtu eliminimin e zonave të infektuara. Të dy këto procedura kirurgjikale ndihmojnë në eliminimin ose ndihmojnë në heqjen e masës së infektuar. Në të gjitha fazat apo flasim për fazat më fundore? Domethënë nises gjithmonë nga një fazë kur pacienta ka kryer metodat ekzaminuese, është identifikuar virusi shkaktar, që në këtë rast është HPV-ja. Krijohet dhe kapet për shembull në një stad X dhe tashmë infeksioni qëndron. Regres ajo nuk mund të ketë, kështu që ti do ta kurosh atë në mënyrë kirurgjikale. Dhe këto mënyra kirurgjikale janë ekstremisht të suksesshme. Përfitojnë shumë kohë derisa arrin eliminimin total të virusit. Po. Aplikohen të dyja metodat këtu? Gjithmonë flasim për stadet fillestare. Gjithmonë flasim për stadet ku ajo nuk ka kapur qafën e mjedisit, trupin e uterusit dhe është shpërndarë komplet në rajonin lokal që e rrethon. Po kur situata komplikohet që kemi një përhapje pastaj në një fazë tjetër? Kur situata komplikohet gjithmonë ajo ndiqet nga ekzaminime medikamentoze shtesë, ndiqet nga një rezonancë. Pastaj gjykohet për një operacion më masiv që është heqja e uterusit komplet bashkë me varet, duke parë edhe shpërndarjen, infiltrimin lokal dhe deri në organet tjera. Mirë po, normalisht kanceri është dhe
në qofse ai kalon në stade të vërtet avancuara, nuk ka më një operacion që mund t'i garantoj rikthimin e jetës 100%. Flasim tash për një kirurgji e cila e eliminon këtë, e kapur në fazat të hershme, ajo eliminon dhe e përreshton totalisht efektin negativ që mund të ketë kjo lloj infeksioni në jetën dhe në vazhdimsinë e jetës së gruas. Pra, sa e vyrë dhe sa e çmuar është dhe në informacionet këtë rast, ndërgjegjësimi i pacientes dhe parandalimi në rrëmjet papteseve të herpasershme. Ne i këshillojmë të gjitha pacientet që të paktën papesin ta bëjnë një herë në vit. Në Spitalin Europian kryhet të gjithë ky cikël? Absolutisht, në spitalin tonë kryhet të gjithë ky cikël. Ne kemi pas disa paciente që kemi trajtuar në këtë aspekt. Pra keni identifikuar rastet të plot, po. Me sukses të plot, ajo identifikohet dhe pastaj merren masa për të kuruar pacientin nëpërmjet këtyre metodave që tham. Në këtë rast moshash i keni hasur më tepër? Faktën në rastet konkrete që moshat që ne kemi hap në tepër janë ky segment moshash, midis moshës 25 dhe moshës 35 vjeç. Pra duket një moshë shumë e re, shumë aktive. Është moshë e re, aktive, ashtu dhe sham, gjykohet nga etiologjia. Etiologjia është një shkaktar i cili hyn ke sëmundjet seksualisht transmetueshme. Jeta jonë sociale, ritmi jonë i jetës, mënyra se si ne komunikojmë me njerëzit ka të bëjë shumë. Gjithashtu, aspekti i jetës sonë seksuale në këtë rast ndikon. Nuk mund të disiplinojmë askënd, do më thënë, për partnerët seksual, mirë po njerëzit në këtë rast. Pacientët duhet të ndërgjegjësohen për mënyrat parandaluese që ata duhet ndërmarrin në eliminimin e këtij lloj shqetësimi në këtë rast. Nëse mund të flasim pak për pjesën e nuk po e quaj propagandë, po sensibilizimin. Janë shtuar dozat e sensibilizimit për popullsinë, si po punohet në këtë pjesë? Dim që edhe mjekët kanë një pjesë shumë të rëndësishme, sepse keni kontakt me pacientë për ditë. Ka akoma, ekzistojnë akoma tabun popullsinë tonë lidhje me këto problematika? Normalisht që ekzistojnë. Absolutisht që ekzistojnë. Shoqëria jonë është një shoqëri, le të themi që ka gjetur vetveten këto 15 vjet të fundit. Etapat që shoqëria ka ndërmarrë ka qenë paralel me etapat e zhvillimit ekonomik, sepse ka të bëjë shumë, unë mendoj. Ecin paralelisht, janë disa faktorë që ndikojnë në sensibilizimin, në ndërgjegjësimin. Të gjithë mjekët i bëjnë reklamë, do më thënë nërmjet komunikimit të pacientin, nërmjet diskutimeve, ata përpiqen të sensibilizojnë, të japin informacionin ai që është më rëndësishme, dhe nërmjet informacionin të sensibilizojnë. Mirë po, normalisht tash ekzistojnë grupe grupe sociale të ndryshme, grupe sociale të cilat janë të prirur të kenë tepër të rregullta kontrollet medikamentare, të kontrollet tek mjeku në këtë rast. Në këtë rast flasim për papteset, vizitat, rregullta ginekologjike që çdo grua duhet të ketë, sepse aspekti seksual i saj është shumë i rëndësishëm në jetë dhe ndikon edhe në humorin e saj, edhe në gjendjen e brendshme, në psikologjinë totale të femrës, ashtu siç mund ta përmbledh. Në këtë aspekt, një puna që mund bëjë individi nuk krahasohet me politikat që mund të ndërmarrë shteti. Mirë po, ashtu siç ndodhi para pak kohësh, ne ishim dëshmitarë të politikave që ndërmorën kundër kancerit të gjirit, me oferta për mamografi, deri në oferta falas për aplikimin e mamografive të ekove të gjirit. Ashtu besojmë edhe për patologji tjera që kanë një fund të pa evitushëm, do të merren politika nga shteti ynë për sensibilizimin e popullatës dhe për dhënien e informacionit. Informacioni është shumë i rëndësishëm. Është shumë i rëndësishëm sepse ne flasim me njëri tjetrin, mendojmë, domethënë se masa e gjerë popullësia e di, por në fakt nuk është kështu. Ndonjëherë duket sikur e teprojmë që flasim, po nga ajo që shikojnë ju besojnë punën tuaj të përditshme. Eksakt, nga ajo që shohim ne në punën tonë të përditshme, shohim që informacioni nuk i është dhënë. Ajo mund ta ketë dëgjuar një herë, po mbase ka nevojë ta dëgjojë njeriu, mbase ka nevojë ta dëgjojë disa herë derisa reklama të ketë atë efektin e vet. Në këtë rast është një informacion tepër i vyer, i cili jepet dhe me një ndërgjegjësim dhe me metoda parandaluese ajo mund të ndalohet totalisht.
Mirë, unë shpresoj që ne të kemi shërbyer në gjithë këtë sensibilizim për popullatën për sa i përket kësaj problematike. Unë falenderoj shumë që ishe këtu dhe të uroj sukses në profesionin tënd. Ja, unë falenderoj. Faleminderit. Faleminderit dhe ju miq të dashur që na ndoqët me mjekun obstetër ginekolog Dritan Subashi nga Spitali Europian këtu në kryeqytet.